Shikues të nderuar, mirë se ardhët edhe në një emision të ri Fakte dhe në ciklin ton të paralajmëruar për Kosovën dhe Ibrahim Rugovën. Shprehen intelektual të ndryshëm, gazetar, opinionist, politikan e tjerë e tjerë. Sot kemi një mosafir shumë të veçantë. As në këtë moment nuk e kam të qartë pse të gjithë thrasin në mbiemër, kur ka një emër ky njeri. Të gjithë i thojnë Fevziu, Fevziu, Fevziu. Pse si thojnë Blendi Fevziu, ose më mirë, ky identifikohet në fakt me emisionin e tij Opinion, është autori i emisionit Opinion. Në vitin 1989, Blendi Fevziu ka qenë pjesë e stafit të gazetës Studenti në Universitet. Në dhjetor të vitit 90 dhe shkurt të vitit 1991 ka qenë pjesëmarrës aktiv i lëvizjes studentore që solli ndryshimet e regjimit në Shqipëri. Më sakt, më 5 janar 1991 ka qenë bashkëthemelues i gazetës Rilindja Demokratike, organ i parë i shtypit pasuese 70 vitesh në Shqipëri, që funksiononte në kuadër të partisë së parë plurale në Shqipëri, Partisë Demokratike. Po ashtu, në vazhdim ai ka mbajt disa funksione, po i numëroj disa. Ka qenë kryeredaktor i gazetës Koha Jon në vitin 1992, kryeredaktor i gazetës Alianca 1993-96, bashk kryeredaktor i gazetës Poli Qendrës në vitin 1996, shefi politikës në gazetën Independent 1997 dhe drejtori gazetës Koha Jon 2007-2008. Ai sot njihet dhe në Shqipëri dhe në botën shqiptare gjithandej si autori i emisionit, siç e thamë në fillim, Opinion. Blendi Fevziu është autor edhe i disa librave të ti, ti numrojnë disa. 100 ushtar, bashk autor me Ben Blushin, Pjedestale pa statuja, Gjysma tjetër e botës, pastaj libri Para dhe pas kamerave, 50+1, Histori e shtypit shqiptar 1848-2005, Jeta ime intervist me Blendi Fevziun, Hiri Vulkanit, Enver Hoxha, biografi, 100 vjet, një ekskurzion në politikën shqiptare, po ashtu ndër librat e fundit dhe shumë të pranuara dhe të prezente në treg, si që thuhet, është libri Ahmet Zogu, Presidenti që u bë mbret dhe Pushteti. E ky titull i emisionit veç dihet për Kosovën dhe Ibrahim Rugovën. Blendi Fevziu bën pjesë në grupin e njerëzve që nuk ka pas ndonjë, tani nuk duhet të them afërsi, por edhe kontakte të mjaftueshme ashtu që të na flasë prej një pozite të një njeriu që edhe e ka një përvojë ose një njohuri, le të themi edhe nga kontaktet fizike me të. Ky ka takuar, siç tha, siç do ta shohim në emision, në materialin vazhdim, disa e Rugovën, por nuk ka pas ndonjë komunikim më të afërt. Fjala vjen siç kam pas disa të tjerë në Shqipëri. Le ta përcjellim këtë material dhe këtë bashkëbisedim dhe artikulim për Kosovën dhe Ibrahim Rugovën nga Blendi Fevziu. Rugova ishte një krijues letrar. Si shko Blendit kjo epitet presidenti Rugova, pse president duhet i them këtij njeriu? Pse di, unë jam mësuar, gjithmonë kam dëgjuar me emrin president, do më thënë, kur kanë qenë ato ndryshimet e para, Rugova sa bëjshë evidentuar si ndryshimet e para flesë në Shqipëri, si kreu LDK-s. Ne nuk ishim asë një informacion për Kosovën, për hirtës vërtetës. Do më thënë, informacionet shqiptare ishin gjusmake. Gjitha ajo që farë ne njënim ishe kryesisht trashgimia letrare e Qoses, po jo për te i kësaj. Rugova erdhi si një emër që ishte dëgjuar diku, nuk di ta them tani ku e kisha ndeshur, ku e kisha hasur, po gjithmonë në aspektin e tij, në angazhimin e tij letrar. Dhe në fillim të 90-s për herë të parë kam dëgjuar direkt për të. Dhe e kam parë, nuk kam folur, po thjesht e kam parë, ka qenë diku në mos gaboj tani, shpresoj të mos jemi gabuar në fund të shkurtit ose fillim të marsit të vitit 1991, kur ai pa të ardhur për një vizitë zyrtare në Tiranë.
E kam parë në Hotel Dajti, në atë kohë ishte një hotel kryesisht I destinuar për të huajt, ku kishim filluar të shkonim dhe ne për të takuar gazetarët e huaj që kishin mbritur në atë kohë. Ishte në shoqërinë e disa e një shqiptarit Amerikës, shqiptari prej Kosove, që jetonte në Amerikë, dhe dy tre përfaqësuesve të opozitës, njëri prej cilëve ishte Azem Ajdari. Ky është imazhi I parë viziv që kam nga distanca dhe dija që ishte rrugova. Ndërkohë që në fillim të janar, shkurtin e 91-shit dhe në fund të 90-s, natyrisht që rrugova kishte filluar të dëgjohej dhe edhe politikisht, por lajmet për të ishin shumë të ralla. Zakonisht regjimi komunist bënte shumë kujdes që mos krijonte provokime ndaj Jugosllavisë, pra të mos fliste më shumë se sa duhej për Kosovën. Kështu që informacionet që ne kishim ishin gjysmake. Personalisht e kam takuar në prill të vitit 2002. E kam takuar në kafen e parlamentit Shqipërisë, krejtrasisht, do të thënë, jo një takim masi fiksuar asgjë. Unë isha I ulur në një koltuk të kafes, në koltukun gjithur isha I ulur Rugova, i cili po bënte muhabet me një prej deputetëve që u çua dhe iku. Në atë kohë parlamenti I Shqipërisë ishte shumë kaotik, pa disiplinuar. Deputetët nga salla futeshin kafe mund të rrinin dhe gazetarët, edhe miq të tjerë që nuk kuptohej se ç'pun kishin. Domethënë sot kur e mendoj them ç'pun kisha unë dhe ç'pun kishte Rrugova të rrinim kafen e parlamentit të Shqipërisë, që ishte vetëm për deputetët e sallës. Ai më komentoi një lajm që ishte botuar në gazetën Zëri I Popullit që bënte fjalë për një bllokim të ndihmave ndaj Shqipërisë. Ishte një lajm spekulativ, por Rrugova filloi të më shpjegonte se pse ishte. Nuk as më pyeti si quhesh, as më pyeti kush isha, as gjë të tillë, thjesht folëm edhe biseduam për këtë çështje. Mund të jeni bisedë diku te 10-15 minuta. Në atë moment unë kam pyetur për diçka për Kosovën, nuk donte të fliste gjatë. Domethënë kishte një natyrë pak më duk mua të rezervuar në këtë drejtim. Hera e dytë që kam biseduar me të ka qenë sërish e rastësishme, ka qenë në një takim organizuar në Qendrën Ndërkombëtare të Kulturës në Tiranë. Mbasi Ben Blushi kishte bërë një shkrim akuzues ndaj tij për arsye të mos votimit shqiptarëve të Kosovës në zgjedhjet për president midis Miloševićit dhe Milan Panićit. Ishte një kohë kur argumentimi që vinte nga po quaj pjesa analitike e Blushit ishte që futja e shqiptarëve të Kosovës për të votuar në favor të Panićit do ta përmbyste Miloševićin dhe do të kursente luftën e Kosovës e Bosnjës dhe po quaj problemet e tjera të ndërkohë e pata pyet për këtë shkrim, e pata pyet në një takim fare të rastishëm këm, pra ndërkohë që ishim, refuzoi të fliste, refuzoi të jepte një koment për këtë. Që nga e kohë më duket vazhdimisht më zhduk si kur kishte një shpërfillje të vazhdushme ndaj akuzave. Më ka qëlluar të asho hera parë që unë e pash për them nga afër më shumë kohësh, ka qenë diku në korrik të vitit, besoj duhet këtë qenë korrik, I vitit 1999, kur ishe këthyër nga qëndrimi në Itali për një vizit vetëm një ditore në Kosovën e pas luftës dhe u këthyër prapë në Itali për të rivendosur në Kosovë. A I kështë ardhë dhe organizojnë konferencë shtypi në shpinë e ti në Kosovë. Unë shkova bashkë me gazetarët e Kosovës. Kam qenë të jetë I befasuar. Kam qenë të jetë I befasuar sepse reagimi parë uni ishte një pyetje agresive për takimin me Miloševićin, e cila zjente në shtypin e Tiranës këtë takim. Askush nga gazetarët e Kosovës nuk e bëri pyetjen dhe unë mbeta I befasuar. Tash, si ka mundësi që askush mos ta pyeste? Mu duk sikur ekzistonte një kod I çuditshëm mirë kuptimi midis gazetarëve dhe njeriu politik që këta mos ja përmendnin këtë gjest dhe I mos fliste për të. Në kushte tjera ne do kishim qenë shumë agresiv, domethënë nëse do kisha qenë unë ose nëse do flitej në Shqipëri për ta pyetur dhe kësaj, do kishim pyetur dhe kështu. Më pas kam menduar që ndoshta ishte një kod që tentonte të çmangte një moment të dhimbshëm për cilin as ai dhe as gazetarët nuk ishin të përgatitur që të pyesin. Pra është një nga ato momente kur feelingu një ose ndjesia njerëzore dominon mbi ndërgjegjen profesionale. Ka raste të tilla, nuk janë të shpeshta, por ka raste të tilla në jetën e gjithë secilit prej nesh, kam përshtypjen që ky ishte ai momenti I saj. Më pas nuk kam pasur në një kontakt me Rrugovën. Di që jam takuar edhe një herë tjetër në një restorant në Prishtinë, emri I cilit s'më kujtohet, kur një delegacion I liderëve politik të Kosovës ishte ardhur takonte Javier Solanën, gjatë një vizite të Solanës në Kosovë. Vetëm ia gjë ka qenë një kompliment për revistën Klan ku unë punoja në atë kohë. Bëri përshtypje bilesi që kishte lexuar revistën, se revista qarkullonte në territor dhe më duk që kishte një lloj kujdesi për gjërat. Pra ishte I vëmendshëm ndaj gjërave.
kaq kanë qenë eksperiencat e mia, më të nuk është se un kam pasur eksperienca më të po e quajmë më të thella ose më të më të zgjeruara me rrugë. Por padyshim që për shumë vite kam qenë një ndjekës i vëmendshëm i aksionit tip politik, por kjo lidhet pastaj me angazhimin tim si gazetar. Në vitin 99 ju ishit në rezidencën e tij me Batonin dhe kërkuat një takim me Rugovën dhe protokolli im e mban këtë shënim dhe kabile kam bëtu libër këtë faksimil të një pa. Protokollit improvizuar që Blendi Fevziu kërkon të, dhe ja kam transmituar Rugovës dhe mbet që nesërmën të takoshit. Tani, kujtesa ma thot se ju edhe nuk u takuat. Jo, ne lëvizëm, unë e di për çfarë takim bëhet fjalë, bëj fjalë për një takim cili ne kërkonim të merrnim një intervistë për revistën Klan. Pra, gjithmonë për revistën, jo pjesë televizive në atë kohë. Kishim rënë dakord në parim, mirë por në atë kohë drejt Kosovës udhtoi vetëm me një avion të World Food Program, i cili transferohej nga Prishtina drejt Tiranës dhe të vetmet vende për të flutur me avion ishin përpara kohës përcaktuar për takimin dhe unë duhet isha patjetër në Tiranë për arsye të orarit të emisionit. Kam përshtypjen ishte diçka që lidhej me këtë sepse ne tentuam të World Food Program që të fluturonin në një ditë tjetër, pra të nesër me një orë më të herët dhe ata e kishin pamundur. Kjo është kujtesa, nuk e di pastaj çfarë ka qëndruar nga raporti tjetër me Rugovën. Faktorët ndërkohëtarë ishin interesuar që shqiptarët jenë të disiplinuar dhe mos të reagonin. Kush do t'i mbante nën kontroll shqiptarët më tepër se një lider që ka dhe shtetin dhe ka ushtri? Megjithatë kjo nuk ndodhi. Mendoj për dy arsye, një se teksa Liberisha faktorin ndërkohëtar nuk e pa njeriu, e duan për këtë çështje dhe e dyta një kosovocentrizëm i padisiplinuar i Rugovës që nuk ndër hynte në punë tjere, por nuk lejon të edhe të ndërhykush. Një pretendim paternaliste pat Berisha, ndaj shqiptarën përgjësi, si spjegohet kjo si, dhe me thonë dhe kërë, letë themi refuzimi heshtur i Rugovës? Nuk di ta them egzaksisht këtë, po di të them një analizë që lidhet më shumë sësa me faktet, me argumentimet e mija që i ka menduar më mbrapa. Unë mendoj që shteti shqiptar nuk e ka luajtur në vitet e kohën e Enver Hoxhës paternalizmin ndaj Kosovës sepse nuk e dinte dhe nuk ishte ndjeni të vëmendjes shumë të madhe që Kosova kishte ndaj Shqipërisë dhe mënyrën se si Kosova shifte Shqipërinë. Me hapjen e vitit të 90-91-92, shqiptarët filluan të kuptojnë që shqiptarët e Kosovës kishin një admirim dhe e shihnin si pikën orientuese Shqipërinë ose vendin am. Në atë kohë, pa dyshim që gjithë politikanët shqiptarë mendonin që mund kishin një ndikim mbi politikanët e Kosovës dhe kjo ka zgjatur deri në vitin 1999. Ju kujtoj për shembull që në vitin 99 Pandeli Majkoi telefonoi Hashim Thaçit dhe i tha ti duhet shkosh në Rambuje, gati me një lloj imponimi. Ndërkohë që në fakt nuk e kishin këtë drejtë. Unë nuk mendoj që ndonjëherë politikanët e Kosovës kanë qenë të dirigjuar nga politikanët e Shqipërisë. Tentativat vazhdueshme të politikanëve të Shqipërisë për të faktorizuar përmes ndikimit në Kosovë, për të faktorizuar tek faktori ndërkombëtar flas, kanë dështuar. Nuk mendoj, Rugova u përzie dhe u identifikua me Partinë Demokratike gjatë viteve 92-94, sidomos në referendumin për kushtetutën, kjo që më kulmore. Pas raportet e ti me Berishën u ftohën dhe unë dyshoj që ftoja maksimale ka rritur në momentin që qeveria e Tiranës, dikun tetor të vitit 1996, vendosit në bështeste nismat radikalet Adem Demaçit, më shumë se sa politikën paqësore të Ibrahim Rugovës. Sepse ka ndodhur kjo, unë nuk di ta them sot, mbetet një prej mistereve. Unë po lexoj disa nga fajlet sekrete të Washingtonit ku flitet për këtë gjë, dhe ata akuzojnë Berishën që kjo gjë ndodhi për të për të faktorizuar më shumë dhe për të kaluar situatën e vështirë që vinte nga zgjedhjet e 96-s. Nuk di ta them sa është kjo e vërtetë dhe sa është reale. Por di që kjo mbetet një nga pikat misterioze. Tani duhet bëj një gjë tjetër për cilën unë jam dakord dhe kam dëgjuar edhe nga zoti Berisha. Deri në vitin 1989-90, ëndra e çdo shqiptari të Kosovës ishte bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. Domethënë, shqiptarët e Kosovës për një periudhë thuajse 100 vjeçare, ose po themi 75 vjeçare, e kishin parë veten si një pjesë e trungut am, e shkëputur forcërisht, përdhunësisht dhe fal një vendimi të fuqive të mëdha, të cilat e kishin dhënë më të fortit për të treguar arrogante më doktin. Ibrahim Rugova ishte i pari që e kuptoi që bashkimi i Kosovës me Shqipërinë automatik ishte në mos i pamundur teknikisht, ishte edhe një marrëzi politike. Pra ishte një marrëzi ti thoshe
perëndimit që ne do bashkojmë Kosovën me Shqipërinë. Dhe filloi të përpunonte idenë e një identiteti ose një tërësie territoriale kosovare, pra një identiteti shqiptarëve të Kosovës pak të ndryshëm nga i shqiptarëve të Shqipërisë. Nuk e di se ai arriti kësaj, por mendoj që mbas një periudhe thuajse 15-16 vjeçare deri në vdekjen e tij, ai arriti të krijojë një grupim i cili duke qenë etnikisht shqiptar, njëkohësisht kishte një identitet kryesisht kulturor dhe historik pak më të ndryshëm nga shqiptarët e Shqipërisë, që vinte për arsye të ndarjes gjatë. Të gjithë tentativat rrugëkohës për të krijuar flamurin e Dardanisë, për të krijuar një identitet pak më të ndryshëm nga i shqiptar, i shërbenin kësaj gjëje. A ka besuar realisht Rugova që shqiptarët e Kosovës mund të krijojnë një identitet tyrin të ndryshëm nga i Shqipërisë? Dyshoj ta them këtë. A ka besuar realisht Rugova që Kosova do të bëjë një shtet i pavarur dhe do të si thua arrinte të konsolidonte ato parimet e tij të ndryshme nga të Shqipërisë? Dhe për këtë dyshoj. E vetmja gjë që unë mendoj që fati u treguaj pa drejt me Rugovën, ishte që ai nuk arriti ta shihte pavarësinë e Kosovës. Ishte një prej njerëzve që e kishte ndërruar atë, e kishte deklaruar atëherë kur askush nuk e besonte, e kishte thënë atëherë kur dukej qesharake. Ju thoshte ndërkombëtarëve kur gjithë secili me siguri mendonte që janë këto marrëzira që po thot ky njeri, dhe kur fakti erdhi, kur ngjarjet u sollën në mënyrë të tillë që 1 milion mund ndodhin në botë dhe Kosova si ndodhi, ai nuk ishte aty. Kjo ndoshta është, ky është ndoshta momenti që i keqardhjes madhe për të. Këtë njeri në takimet më kruciale, në takimet individuale, institucionale, kur nuk e kam ndëgjue që ta ketë për krah dikush njërë eksplicite për pavarësi. Në vitin 98, pas betejës për kozë të takimit që patë ky me Miloševićin të sponsoruar nga Amerikanë, takoj Bill Clinton. Në zyrën ovale, Clinton i foli për autonomijë. Një loj, vitin 98, po flasë, dhe tani. Doli nga shtëpia bardhë, egzisto filmimi sot për këte, dhe e pyti gazetari, komentin rreth autonomisë, këj tha me gjitha te, Amerika ka mirë kuptim për pavarësitë Kosovës. Në kjo është e maksimumi që thonë të rrugovan të sen. Pavarësia erdi, dhe si që thatë ju, dikush e andronë, kjo e andronë të dikush, doli Rugova me një filozofi fitimtare si mbas blendit. Pa në të vëllë në diskutim. Shiko, Rugova i takon ati grupimi liderësh politik. Unë në këtë grupimi liderësh politik pa dyshim përfshirë dhe Thaçin, ose dhe në i lider tjetër, të cilët ka një fat të rallë në botë, për arsye se lidhen me momente historike që kombeve mund t'i vinë një herë në një shekull. Që do thot janë njerës që ndërojnë nga hiqi diçkat madhe, dhe bëfas bëhen dëshmitar të triumfit të desë tyre. Që do thot Rugova ndëron të pavarësinë e Kosovës kur askush me i logik normale nuk mund të ndëron të nuk mund të mendon të. Fliste për një Kosovë të pavarë në një kohë kur të gjithë dhe kjo mund të dukej jo vetëm e pamundur, po qesharake, pra në kufitet e groteskës. Ishte njerës që u fiksua me një ide, i qëndroja se ideje, nuk ju nda asë një sekundë dhe në funde arriti. E një dhe gjë vlen thash për Thaçin, i cili ndërtoi një ëndër së bashku me njerëz të tjerë, po unë po e personifikoj tek ai, të një triumfi ushtarak mbi ushtrinë jugosllave, që ishte e pamundur, kushdo që mund ta mendonte që një grup djemsh nga një zonë e humbur e Kosovës do mund të ushtrinë jugosllave, dhe kishte të pamundur. Rugova fliste për aleancën me SBA-n dhe forcat amerikane që mund vinin, duke një gjë që s'kishte lidhje me zë, sepse gjeopolitika botërore mund të kombinosh 1000 gjëra dhe mos të di kur të cilë në këtë pikë. Kështu që ata besuan një ëndër që ishte realisht thjesht ëndër. Ata besuan një gjë të pamundur, e cila u bë e mundur. Në këtë pikë un them që shinjimi që historia do t'i bëjë këtyre personazheve do jetë shumë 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 i rëndësishëm. Janë personazhe që kanë lënë një gjurmë jo të vogël në histori dhe thash, janë personazhe që vlen për te Shqipërisë, janë personazhe që vlen ti analizosh si fenomene historike. Të njerëzve që kanë ndërruar diçka dhe kanë arritur. Po ju marr një shembull, Nelson Mandela, një njeri i cili ndroi një Afrikë të Jugut pa apartheid, kur kjo gjë ishte e pamundur. 30 vjet përpara se apartheidi të binte në Afrikën e Jugut, kur e thoshte, kur e deklaronte gjithsecili e merrte për të marrë, e ndroi dhe një ditë arriti të sigurojë një Afrikë të Jugut pa apartheid dhe me një dhe të bëhet president i kësaj Afrike të Jugut. Kam shumë raste të tjera të njerëzve që kanë ngritur një ide, një ëndër, kanë luftuar për ëndrrën e tyre. Por mos harroni që shumica e njerëzve nuk i realizojnë dot ëndrrat e tyre.
o vdesin paritur ëndra, ose ëndra të beden ëndra. Kështu që mendoj që në këtë aspekt Rugova ishte njëri fatlum në raport me historinë. Rugova politikisht ishte edhe kryetari Këshillit Koordinues Subjekteve Politike në Jugosllavi. Me fjalë tjera, përfaqësonte edhe ligjërisht, le të themi edhe legjitimisht shqiptarët në Jugosllavi, gjithsesi pjesën tjetër shqiptarëve në përgjithësi. Dhe doli se politikisht ishin në Shqiptari dy doktor, njëri i shkencave të mjekësisë, tjetri doktor i fjalëve. Rugova vetën e quante doktor të fjalëve. Dhe tani, këta dy koegzistuan, sidoqoftë, në momenteve caktuara dhe komplementoheshin, ishin si vëllezërisi e mes, mund thuhet, kishin rëmjet dhe ngritjet e tyre, megjithatë Rugova ishte më konsistent dhe i dim këto gjëra. Pas 50 vjetëve, dhe nëse pajtohesh me mendimin tim atëherë, ma bëj komentin tënd, pas 50 vjetëve, pse do të flitet më shumë për Rugovën se për Berishën? Nuk di ta them se për këtë do flitet më shumë, padyshim ndajmë diçka midis tyre. Dhe Berisha ka një moment shumë të rëndësishëm në jetën e shqiptarëve të Shqipërisë, që është rrëzimi i komunizmit. Unë mendoj më shumë se sa gjithë aksesin pasë mbi Berishës, pjesa flamuri i që do lërë gjurmë në raportin e tij me historinë do jetë momenti i transformimit të Shqipërisë komuniste. Ajo ju atribu Berishës, Blendi, merita për të potë edhe ti ai. Pavarësisht, ai e simbolizon në një farë mënyrë. Kurse Rugova do mbetet për një arsye që është pak më e vështirë që një lider tjetër të arrijë. Thash, realizimi i një ëndre që ngjante e pamundur. Që kjo është një gjë tash shumë e rrallë, qofse sot do shohim dhe do lexojmë historinë e botës. Të gjesh shumë pak njerëz të cilët kanë besuar te një ëndër kur nuk ekzistonte si ëndër. E kanë arritur ta ndërtojnë atë ëndër, kanë arritur ta bëjnë në po e quaj kalin e betejës jetës tyre ose të aksionit tyre politik, nuk ka rëndësi, dhe befas një moment kjo ëndër realizohet. Janë njerëz, Rugova flas në këtë rast, janë njerëz që besojnë atë që nuk e beson askush. Janë njerëz që besojnë atë që duket e pabesueshme. Dhe janë njerëz që kur kjo e pabesueshme bëhet realitet, atëherë raportin me historinë e kanë më të thjeshtë. Historia gjithmonë do jetë tekanjoze. Historia gjithmonë, sepse nuk mund të jetë, nuk mund të shohë vetëm anët pozitive. Do të shohë dhe defektet. Do të shohë dhe diskutimin e gjërave. Ka shumë njerëz cilët do thonë, dhe sidomos aq më tepër kur është një lider i cili akoma ka bashkëkohësit të gjithë gjallë dhe të gjithë aktiv, pra. Të gjithë do ketë njerëz që do kritikojnë momente të caktuara. Do thonë këtë mund ta kishë bërë më mirë se më ke. I pari ndoshta që kritikoja mund, që them këtu mund të ishte qenë më aktiv ose atje. Por gjithë ato nuk kanë vlerë në fund fundit, sepse çdo gjë varet nga qëllimi që ka pasur. Qëllimi ka qenë i Kosovës së pavarur dhe Kosova e pavarur sot është. A mund të ishte bërë me mjete të tjera? A mund të ishte bërë me rrugë të tjera? Mundet po, po mundet dhe jo. Në fund fundit nuk kemi luksin as aftësinë, as të drejtën të gjykojmë një produkt si ky që kemi sot. Pra këtë kemi ndryruar, këtë e kemi. Në hap me Rugovën, këtë tokë fjallësh, është kjo një porosi, një moto, një doktrinë rugovjane, në hap me Rugovën, apo të jeshtë? Unë temë është një tentativë për të kuptuar qëfar hapi po hithë të kjo njëri, nga ishe njësur dhe ku po shkonte. Shpesher njerëzit që lënë gjurëm histori dhe që endikojnë, e diktojnë fort, po e quaj realitetin e një vëndi, ti një shoqërie, edhe lënë, hecin me këtë hap të sigurt, tjerë të ndjekin brapa, se lideri gjithmonë hecin për para, tjerë të ndjekin brapa. Ka lider që një moment lodhen, dalojnë të pushojnë dhe atëherë një lider tjetër e merë përsi për që të marë të dhëshurin. Ka lider cilët ndalojnë për gjithmonë, si që të dodi me Rugovën, sepse ikin nga kjo botë. Fund fundit, është shumë e vështirë të tuar se si mund të gjykosh këtë hecje, ose këtë rrugtim të shqiptarve, shqiptarve të Kosovës në ratë parë, për dhe shqiptarve të Shqipërisë, për dhe shqiptarve në përgjithësi me Rugovën. Unë mendoj që historia do lodhet shumë për ta kuptuar se kush ishte në hap me të. Çfarë hapi kishte Rugova me kombin e tij, me bashkohësit e tij, po mbi të gjitha më kryesorja, që raport pati kjo heci, ose kjo hapi Rugovës, me të ardhme në shqiptarve. Që do thotë dhe na duke cikur ardhme ndërtohet në gjëra që nuk kanë lidhje me të shkuarën. Po unë mund të them me siguri absolute që ajo Kosovë që kemi sot, kjo Shqipëri që kemi sot, ka një gjurmë shumë fortë të këti rrugëtimi, ose të këti hapi që ka hedhur ish presidenti Rugova. Nëse tri gjëra janë që mund të atribuon Rugovës, është thyrja e mitit serb mbi Kosovën, rrujtja e qenies njerëzore dhe orientimi properendimor i shqiptarëve të Kosovës. Rugova pati një simpati të pakursyer ndaj krishterimit. Ai protagonist studimi kishte Pjetër Bogdanin, një prit, një ushtarak, një dietar. Maksimumin në lindje kishte Turqinë. Mendoni se ky është një element që e pasuron të gjithë dhe e begaton Rugovën dhe shqiptarët një orientim në momenteve ndoshta edhe i një rreziku, sepse s'që dim
konfesioni ju në dominon islam, edhe pse këtë thonë të që ne jemi musliman simbolik, keni mendim tjetër? Shiko, unë nuk mendoj që rrugova pati avantajin më të madhë që ishte pro përëndimor, që rrëzoj mitin ndaj serbe, apo përqenje njëzore. Unë mendoj që rrugova pati dy meritat ndaj që s'do t'i harrojnë kur. E para, pati meritën që e qetësoj popullatën Shqipëri dhe shmangu konfliktin e minjeshëm. Konflikti i minjeshëm i Shqiptarve me Jugoslavinë në vitin 1989 do kishte qenë fatal për Shqiptarët. Sepse komuniteti ndërkombëtar nuk do ishte ndërgjegjësuar, Shqiptarët nuk do kishin alat të shumë dhe do kishin të pamundur të fitonin një betejë. Mbajtja në qetësi e Shqiptarëve dhe shpërthimi i tyre, edhe mendimin e UÇK-s, në momentin që Serbia ishte delegjitimuar krejtësisht në botë, kishte ndodhur lufta Bosnjës së Kroacisë, por edhe makineria ushtarake serbe ishte më e lodhur që avantazhi më i madh sepse Kosova do të ishte në momentin e dur, në momentin e gabuar dhe në hapin e gabuar nëse do të kishte ndodhur më shpejt. Kështu që unë këtë e quaj një merit. Nuk e di nëse kjo ishte e qëllimshme e menduar apo ishte thjesht një instinkt i tij. Dhe e dyta që nuk duhet ta harroj dhe insistoj edhe një herë, ishte besimi që ai pati tek ëndra. Ka shumë pak njerëz që besojnë ëndrën sepse ka njerëz që në panikë sipër alarmohen dhe të mendojnë që gjërat po shkojnë keq. Ai nuk u alarmua kur me sa pashum dhe gjithmonë besonte tek ajo që kishte. Njerëzit që besojnë tek ëndra nuk janë thjesht lider politik, janë misionar. Dhe mendoj që Rugovës më shumë i shkonte fjala misionar sesa një lider politik. Misionarët janë ata që udhëqen nga një ëndër dhe jo nga realiteti i ditës dhe nga administrimi i realitetit. Ju e kuptoni që liderët politik po bëhen gjithmonë më shumë administratorë dhe gjithmonë më pak misionar sot. Ku që Rugovës ishte nga misionarët e fundit ndoshta të edhe politikës europiane. Kurse për sa i përket orientimit ose fjalëve për unë nuk i kam verifikuar dot kur nëse ai realisht ishte konvertuar në kristian, ishte pagëzuar apo jo. Unë e di respektin që ai kishte ndaj perëndimit, po në radhë parë ndaj kulturës edhe erudicionit që binte nga grupimet katolike në Shqipërinë e Mesjetës, në Pjetër Bogdani po edhe në përgjithësi. Unë mendoj që më shumë respekt sesa për fen, ishte një respekt për qytetërimin e humbur shqiptar, të cilin edhe në veprën e tij letrare, po ta shohësh me vëmendje tenton ta rinj gjallë dhe ta shkum nga pluhuri. Po unë mbaj mend gjatë vitit 99, rrugova është fenomen i çuditshëm. Unë kam thënë një shkrim që ndoshta ka qenë nga shkrimet e mia më të lexuar, që lidhet me një moment po e quaj të trisht në atë që mund të quhet gjithë aktiviteti e Rugovës, po e fusë dhe këtë, që ishte momenti i varrimit të ti. Edhe kam thënë që nga njëherë që shërbimi që Rugova i bëri vetes në gjallje, po e quaj gjithë rezistenca paqësore, pavarësisht kritikave personale që unë kam për momentet caktuara të aksionit ti politik, mund të barazohet me shërbimin e madh që ai i bëri Kosovës edhe nike. Ikja ti që po aq madhështore, po aq mistike, po aq fine, sa që ishte dhe gjithë rrugtimi, sa që ishte dhe gjithë rrugtimi i ti politik. Nuk kam për të harruar kur atë moment. Edhe pse nuk kam për të harruar sepse në qoftë se doni të shihni raportin që një lider politik krijon me qytetarët e tij, me vendin e tij, shihni respektin që këta njerëz tregojnë pa i ngucur dikush në momentin që ai njeri ikën nga kjo jetë. Atëherë ai njeri nuk të shef dot, atëherë ti nuk i del përpara për t'i treguar devocion, atëherë nuk mund të jetë as servilizëm, as detyrim, as tentativë për t'u dukur. Ai është thjesht respekt. Dhe ishte një Kosovë me minus 15-16 gradë, e gjitha e ngrirë në akull, mbaj mend që njerëzit kishin dalë me orë të rëtë mëngjesit, prisnin që arkivoli të nisej nga shtëpia për shkuar në qendrën në pallatin e sportit. Unë ngrita pak vonë, sepse kam ngritur zgjimet e vona, dolan dritare dhe në moment i parë pata një dridhje. Pata një dridhje dhe thash, si ka mundësi që këta njerëz kanë dalë, ceremonia ishte dikur rreth orës 10. Unë jam quar ndoshta në 8, thash, si ka mundësi që këta kanë dalë 2 orë për para. E ndoshta këshin dalë dhe shumë më herët. Për të zënë vendin e parë, një të ftohtë minus 17-18 gradë për të pritur arkibolin. Ishin njerëz që këshin pritur për të dhënë përcjelljen e fundit. I kisha parë një ditë para, në qendrën ku në selinë e presidencës, ku ishin vendosur për omazh arkivolit, që njerëzit rrinin rradhë të gjata për t'i dhënë lamtëmirën e fundit. Dhe them që nëse do të thash në fillim, nëse doni të shihni raportin që lideri ka me publikun, shihni në momentin kur ai s'është më, kur nuk i sheh më, nuk i dëgjon më dhe nuk ka më mundësi as t'i ndihmoj dhe as t'u bëj as mirë as keq këtyre njerëzve. Vetëm në atë rast ajo që mbetet është respekti dhe mirënjohja. Dhe këta njerëz që kishin ardhur nga zona të largëta të Kosovës, kishin ndejt për respekt dhe mirënjohje.
Dhe aty për herë të parë kam parë edhe kundërshtarët politik të rrugëvës. Njerëz që ndoshta ishin përplasur, njerëz që ndoshta ishin luftuar, njerëz që ndoshta mund të kishin menduar në një moment edhe ta eliminonin fizikisht, të cilët po ashtu rrinin me një lloj serioziteti për të nderuar ndoshta jo personin që adhuronin, por kundërshtarin politik. Dhe kur të nderon dhe kundërshtari politik, është një çështje digniteti. Çështjet e atribuimit të negativiteteve ndaj Rugovës si Pregacak, njeri i pavendos, këto i kenë minë dëgjuj, nga një ekzemplar të elitave të lartë, si që është Qosja, Demaci, Kadare, në momente e caktura, edhe pse pa Mehmet Kraja e tjerë, disa shprehen pendesin e tyre si Kadareja dhe Agolli. Jënë dy akuzat që i bëhen Rugovës rëndë dhe ti si njeri i medjave, si një publicist, opinionist dhe një hullumtu si këtyre gjërave, një mendim, thëndim. Rugova thuhet që është shprejt tekstualisht që UÇK-ja është dorë e zgjatur e Serbisë. Blendi Fevziu e ka dëgjue, e ka pa me sy dhe është i bindur për këtë tokë fjallësh UÇK-ja dorë e zgjatur e Serbisë. Unë kam dëgjuar në njëherë, unë kam qenë kritik me Rugovën në momentet e fundit ngjarjeve të 97-98-s, kur mendoja që aksioni politik do ishte më i rëndësishëm. Nga distanca kohore që e shoh sot, i jap një lloj të drejtë dhe justifikoi çdo njerëz i cili ka mbajtur një qendrim të caktuar. Pse? E para fjala tradhtar i shitur nuk ekziston në histori. Është përdorur vetëm në historiografinë komuniste. Fatkeqësisht disa nga ata që ti citon janë thjesht një derivat i asaj historiografie dhe kur nuk e kuptuar ashtu thotë. Njerëzit kanë mendime të ndryshme. Qëllimin e kanë të gjithë bashkë. Qëllimi i të gjithëve ishte një Kosovë të pavarur. Disa mendonin që ky qëllim arrihej me luftë, disa mendonin që arrihej me rezistencë paqësore. Disa mendonin duke shpërfillur perëndimin, disa mendonin duke u bërë aleat me perëndimin, pra gjithsecili për të arritur një qëllim ka rrugë ndryshme. Janë si disa njerëz që nisen për një destinacion dhe marrin nga një rrugë të ndryshme nga njëri tjetri, me shpresën që do arrin më shpejt se sa shoku. Pastaj e rëndësishme është që të arrin. Edhe të arrish i pari. Diskutimet ose debatet e momentit asnjëherë nuk duhen marrë seriozisht, sepse i takojnë një moment të caktuar. Shpeshherë kanë pasion, shpeshherë kanë nervozizëm. Shpeshherë kanë agresivitet. Ne duhet gjykojmë tani. Tani kur gjërat janë më të ftohta, tani kur distanca kohore edhe fizike me Rugovën është e madhe. Tani ne mund të themi që a ka qenë Rugova, a ka bërë mjaftueshëm për kauzën për cilën ishte betuar, që ishte pavarësia e Kosovës. Po unë mendoj që ka bërë mjaftueshëm. A mund të kishte bërë më shumë? Po, dhe mund të kishte bërë më shumë. A i ka bërë këto gjëra me koshiencë? Jo, unë mendoj që gjithë secili është orientuar nga instinkti i tij dhe vetëm nga instinkti i tij. Dhe ky instinkt nuk e ka lënë mbalt për sa kohë ne kemi sot Kosovën që e ndronte. Ky instinkt nuk lënë mbalt as kundërshtarët e Rugovës që menduan të luftojnë për ta pasur këtë Kosovë dhe e kanë. Një kombinim i dyja këtyre sot e Kosovës. Një gjë jam shumë i sigurt sot, do ja them me siguri absolute. Nuk kishte për të pasur një Kosovë pavarur vetëm me luftë, por nuk kishte për të pasur një Kosovë pavarur as vetëm me rezistencën paqësore. Nga njëherë duhet kombinimi i gjërave që diçka të funksionojë. Dhe ky ishte kombinimi më perfekt. Sot gjithë secili mund ta shoh tjetrin sy. Rugovës se shohin dot se s'është mangë këtë botë dhe i thotë tjetrit që të dy ndruam një gjë, të dy s'ishim dakord për rrugët, por kombinimi i rrugëve tona na çoi aty ku jemi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që lidhet politikë ta bëjnë. Ky është në fakt raporti real që ata do kenë me historinë për mua. Me 24 mars 99 në orën 20 bje bomba e parë. Një javë pas me 31 prill ja be policia dhe ushtria serbe në shtëpinë rezidencën Rugovës. Një ditë më pas, në ditën e gënjeshtrave, në 1 prill, Blendi Fevziu shef Rugovën në një takim me Milosevićin. Ma thuj ndjesinë e kohës, ishte jo shokuse. Nga distanca kohore. Ishte shokuse. E mbaj mend shumë mirë atë ditë. Ishte shokuse. Ne ishim djeni të tillimit të bombardimeve, nuk dinim asgjë nga Kosova, nuk kishim asnjë ide se çfarë ndodhte në Kosovë, nuk kishte media tuaja. Momentin e parë menduam që ishte peng, pra ishte i çuar peng. Momentin e parë kishte një justifikim që lidhej me atë. Pati shumë njerëz që menduan që ai duhet të sakrifikojë, edhe unë kam qenë ata që mendoja që ai duhet të rezistonte, duke menduar që presidenti përfaqëson popullin e tij duhet të sillet. Por pas lexuam një shënim të një gazetareje gjermane që kishte qenë brenda, i cili ngjalli akoma më shumë reagim sepse ajo shpjegonte se si Rugova donte të shkonte. Ende sot nuk e kam kuptuar dot nëse Rugova shkoi realisht për të biseduar, apo u detyrua të shkonte për të biseduar. Nëse ai realisht besonte që duhej ndërprerë lufta, apo përkundër, besonte që bombardimet duhet ishin. Qofse unë kam një kritik për Rugovën, kam kritikën që ai iku nga kjo botë pa dhënë një shpjegim të qartë të atij gjesti, i cili kur historia të vendos të kandar, ndoshta do jetë pjesa më
e pashpjegueshme, por edhe më kritikueshme e karrierës tij. Thuhet se në kohën e bombardimeve Rugova ka kërkuar ndaljen e bombardimeve njanshmërisht për ta shpëtuar jetën. Blendi ka dëgjuar një deklaratë? Jo, e kam dëgjuar këtë, por këto unë nuk kam pas një po quaj burim të besueshëm për këtë. Gjatë luftës kam dëgjuar shumë fjalë. Do të them që drejtues të lartë të UÇK-s nivele jo më të lartë të mundës, po njerëz me një lloj ndikimi thoshin që Rugovën e kemi nën mal ditët e para, porrime ne, po kemi marrë ne. Do të thënë në luftë, në kaos, në momente të tilla ka shumë zëra. Ka shumë zëra që nganjëherë hiqen për të vërtetë. Unë nuk e di këtë, nuk e kam dëgjuar këtë. Do e kam dëgjuar dhe e kam lexuar shtyp këtë gjë, por nuk kam një burim besueshëm se kujt mund t'i referohem për këtë. Dhe me kalimin e kohës ka qelluar që fraza ose deklarata që janë shumë të mirë besuara për liderët politik nuk më rezultojnë që të jenë të në kundë. Ke bën një dokumentar dhe kjo është krejt i fundit për pavarësinë dhe është dhënë deklaratën dhe në të mban me në opinioni me hecjet tua në për koridore. A me ndonë se në basë dhe krejt kësaj që bashkëbisedum dhe folëm që ishte dash ta kesh në njënin krah edhe Rugova? A i që një reflektim i momentit, është një reflektim i momentit që lidhet me një presion që vinte nga ndërkombëtarët për të mos u mediatizu shumë pavarësia e Kosovës, sepse mund të merre si provokim për serbët. Dhe kam përshtypjen ndërkombëtarët ndoshta kishin drejtë se mendonin që serbët e Kosovës mund të reagonin, mund të krijoheshin konflikte të brendshme. Ka qenë një vendim i marrë nga ne që ne të mos ta lejonim që pavarësia e Kosovës shkonte në heshtje dhe pa u dokumentuar. Ka qenë kryesisht vendim gazetarësh. Unë kam thënë edhe në dokumentar që kur kam parë familjen Rugovës në llojën e parlamentit ku po lexohej deklarata e Kosovës, kam menduar ndoshta për herë të parë që shpeshherë jeta është e padrejtë me disa njerëz. Dhe jeta në këtë rast, saq ishte me fat për Rugovën, që arriti ti përmbush ëndrrën e tij, ishte po kaq e pamëshirshme që se lejoj atë që po juaj shqiptonte të fjalëshin Kosova e pavarur. Megjithse gjithçka ishte dizenjuar që në gjallje ti për atë që do ndodhte, do të thënë ishte një gjë që kuptohej. Kështu që atë moment kam menduar që ishte e padrejtë dhe besoj që edhe shumë prej shqiptarëve të Kosovës që ishin aty e kanë menduar atë moment. Nuk mendoj që ai është anashkaluar ose ka mbetur në heshtje. Me mos praninë e tij ai ishte gjithsesi i pranishëm. Blendi, faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, për çollëm edhe një bashkëbisedim shumë të rëndësishëm kisha me thonë me një njeri i cili ka njohuri për Kosovën dhe për Ibrahim Rugovën. Ai shëtiti në artikulimin dhe në rrëfimin e tij që nga viti 90 dhe deri në bombardimet e natës. Pat përgjegje koncize, pat opinione dhe mendime të sakta, besoj dhe une këtë bashkëbisedim e vlerësoj jashtëzakonisht në grupin e bashkëbisedimeve të shumta që i kem dhe do t'i kem në vazhdim. Me këtë rast për mbylli këtë emision Fakte me Adnan Mirovcin, duke ju paralajmëruar se të njëjtin mund ta ndisni vetëm në Klan Kosova dhe po ashtu emisionet Fakte me Adnan Mirovcin mund t'i shifni në kanalin në YouTube me të njëjtin emrin Fakte me Adnan Mirovcin. Por tani edhe po ju lutem, edhe po kërkoj nga ju që këtë kanal ta bëni subscribe, abonohuni ose abonirën gjermanisht. Mirupafshim.